Kjo ishte i nderi madh që Zoti s'ia jep kujdo. Dhe Ibrahimi e kuptoi shumë mirë çdo thot ndërtoi shtëpinë e parë do të marr emrin e të madhit Zot. Sot ka xhamia pa fund, po se ka nuk e kam vlerë në qabes kurr. Dhe filluan të ndërtojnë bashk. Dhe ndihmonte Ismaili alayhis salam me kënaqësi. Derisa në një çast ju donte një gur si mbështetje dhe i tha: "O bir, shikoj një herë, po ishte shkretir vap. Shikoj një herë tha mos na djesh një gur ta mbështesim." Ju donte për ndërtimin e qabes. Po tha bab do të shikoj, pa dhe vapi ishte e madhe, shkretir, tha do shikoj bab, po gurën shkretir është vështirë djesh. Ti bon se bebi mbirë tha. Sa i madhi Zot e din, a i nga ka urdhru. Deli Ismaili a.s. ishte e pamundshme, kur vjen e gjen Ibrahim a.s. me gurën e zinë, dorë. Tha bab unë kërkova shumë ty si terdi, tha shpejtoj njëri për para teje, Gjebrail Emini e ka sjell gurën e zinë për gjenjeti, edhe sot a i është qabën e mandushme. Për respekt, jo për adhurim. Hasha lillah. Për respekt, kur bëhet tavafi, ai po patë mundësi që mos shtyresh me njerëzit, për respekt pejgamberi Muhammed alayhis salam e ka puth dhe për respekt mund ta puthë çdo kush që shkon atje e ndihmoi Xhebrail Emini përpara Ismailit se nuk e gjeti dot atë. Dhe Allah i madhi Zot, babai dhe biri, dy devotshëm të dy pejgamber, nga Ismaili alayhis salam rrjedh pejgamberi jon Muhammed alayhis salam. Nga djali tjetër Ishakun rrjedhin gjithë pejgamberët e Beni Israilve. Këto ishin nderet e mëdha që i madhi Zoti ia dha profetit i tij Ibrahimit. Pse? Jetoj me një qëllim. Kush ishte qëllimi? Adhuroj Zotin dhe e shpërndau fuqishëm fjalën e tij.